Ne do ndalemi tani tek BCTV që vjen gjithmonë me oferta në 7/5. Më pas në pjesën e fundit të emisionit do diskutojmë për situatën politike. Me mua do të jetë deputeti i Partisë Demokratike, zoti Luciano Boçi. Përshëndetje të nderuar shikues, jemi si gjithmonë në këndin e BCTV-s për të prezantuar ofertat dhe produktin për ditën e sotme. Sot do të sugjeroja që na ndiqni me vëmendje pasi kemi në ofertë, përshëndetje Kesi. Përshëndetje Çenkuela. Kemi në ofertë Kesi produkte që kanë të bëjnë me aktivitetin fizik, me linjat më të bukura, formën fizike ideale. Po, sot kemi ristit në fushën e fitnessit. Ne gjithmonë jemi në kërkim të idealeve, pra për të kërkuar dhe për të pasur një trup të tonifikuar, të lehtësojmë punën e njerëzve pa mbajtur dieta drastike apo ushtrime tepër të rënda. Gjithmonë sot sjellim pra prezantojmë për herë të parë inovacionin e ri, kanatieren Osmotek, Power Slender. Pse them kanatierja Osmotek, sepse shtresa e saj e brendshme, pra shtresa Osmotek, është e veçanta pra që na stimulon ne djersitjen dhe na bëjmë pra të jemi një hap më pranë një barku të tonifikuar. Është kjo kanatierja këtu edhe gjithmonë njerëzit janë në kërkim të atyre metodave që do ju ndihmojnë që të djegin sa më shumë kalori, të shkrijnë sa më shumë pjesën diamore. Sigurisht, kjo kanatiere bën më të thjeshtë këtë proces. Po, e veçanta e kësaj dhe pse e bën kjo kanatiere, pra është shtresa e saj e brendshme. Pra shtresa e saj e brendshme, shtresa Osmotek. Çfarë është shtresa Osmotek, sepse shumë nuk e dinë domethënë. Kjo shtresë është si një rregullues temperature, pra në momentin e parë që bie në kontakt me lëkurën, stimulon 3 fish më shumë djersitje. Dhe ndaj ne e kemi sjell sot për të gjithë ata që duan një trup me të tonifikuar, pa bark, pra djamra të tepërt, mjafton me një telefonat në 04 431 4367 dhe vjen kjo super kanatiere, pra kanatiera Power Slender, për vetëm 3.990 lek, me një telefonat bëhet e juaj, vjen në shtëpinë tuaj dhe ju jeni një hap më pranë një barku të tonifikuar, pra. Jo vetëm barku Kesi duhet thënë, por kanatierja siç e shikoj arrin që të vishet vetë, na ndihmoj edhe në shpinë nëse e kemi të vjamosur pjesën e shpinës apo ansoreve që është e gjitha pra e veshur. Dhe ndaj bën të mundur pra të gjithë shkrirjen e tretin e dhjamrave, pra i heqim të gjitha ato, i shkarkojmë dhe sigurisht pastaj jemi më të dobësuar, pra më të tonifikuar, jo vetëm për ata që duan të heqin në peshë, por edhe për ata që duan thjesht të tonifikohen, pra. Mjafton të heqim teprisat e tepërta, shtresa bie në kontakt me lëkurën, në 10 minutën e parë menjëherë ndjehet se si pra fillon djersitja e saj. Ne gjithashtu kemi dhe pamjet, të cilat e tregojnë më së miri. Më pas se çfarë bën kjo kanatiere. Pra, në fillim e këshillueshme është të mbajt minimumi për rreth 30 minuta dhe sigurisht sapo trupi fillon të mësohet me nxehtësinë e krijuar, mund ta zgjasim dhe kohën e mbajtjes së kanatieres. Është edhe minutazhi që fillon edhe trupi reagon dhe djersin akoma më shumë, por me kanatieren kjo do jetë 2 fish më shumë, sigurisht, djegja e kalorive. Dhe kjo vjen për vetëm 3.990 lekë, që duhet ta theksoj këtë Çenkuela, mjafton me një telefonat në 04 431 4367. Kanatiera bëhet e juaja me transportin falas në të gjithë Shqipërinë. Por kjo kanatiere nuk vjen pra vetëm në një version, por vjen në 2, pra dhe për femra dhe për meshkuj. Këtë këtu e kemi për meshkuj dhe kjo këtu, në marrjen e kimi tjetër, është kanatiera që mund të përdoret nga femra për të dukur edhe bukur estetikisht, jo vetëm të na ndihmojë në procesin e shkrirjes së dhjamit. Po, në pjesën vjen në plazhi, kështu që vjen periudha e verës dhe duam të kemi një trup të tonifikuar. Në fakt tani është dhe sezoni që të gjithë bëhen gati për periudhën e plazhit, por doja të pyesja edhe për alergjit, sepse në momentin që vendosin brez në bark ose korset të ndryshme, kjo është pjesa që ka shumë persona që u shkakton edhe alergji. Sigurisht, pra kanatierja është e kontrolluar dhe ka një polimer antialergjik, i cili është i përbërë, që sigurisht nuk të shkakton pra alergji në trup apo dëmet të tjera, dëmtimet të tjera. Ndaj këto vijnë të kontrolluara dhe të provuara më parë ndaj sjelljes. Jemi të sigurt edhe nga ana e alergjive. Mund ta vendosim në lavatriçe dhe ta lajmë mund ta vendosim qoftë edhe me ujë, sepse në momentin që ne e heqim që ka krijuar pra djersitjen, nuk e mban ujin, pra e heq atë dhe në pjesën e brendshme, menjëherë siç është dhe në këto momente, pra Çenkuela, ja, nuk e mban absolutisht ujin. Thjesht me një larje qoftë në ujë apo diçka tjetër, kjo nuk e mban absolutisht. Nuk ka nevojë domethënë pra për mënyra të veçanta specifike të larjes. Power Slender, pra kanatiera me shtresën osmotike, e cila stimulon 3 fish djersitjen. Vjen për vetëm 3.990 lekë me një telefonat të vetme në 04 431 4367. Por nuk kemi mbaruar me kaq, siç e thash, sot kemi, pra do merremi vetëm me pjesën e fitnessit.
Kam një mik të vjetër, si që pëlqen e ta quajmë, pra sjellim sërish Total Crunch-in. Një mik i vjetër që na ka shoqëruar shpeshherë dhe jam e bindur që na shoqëroj vazhdimisht, pra dhe më tutje. Por se çfarë është Total Crunch, për të gjithë ata që nuk e kanë hasur më parë, mjafton të ndjekim një insert dhe menjëherë kthehemi sërish për ta demonstruar së bashku. Sot është dita ime e parë me Total Crunch. Dua të kem trupin tim ideal. Do ta regjistroj të gjithë procesin dhe dua të shoh përfundimet. Dhe ajo ja doli, 4 javë me Total Crunch. Jam në javën e 4 të ushtrimit me Total Crunch dhe këto janë përfundimet. Një bark i sheshtë, një bel më i hollë, një trup i lidhur dhe i formuar bukur. Jam shumë e kënaqur me rezultatet nga Total Crunch. Rezultatet: stomak i sheshtë, beli i formuar, të pasme të ngritura. Total Crunch, revolucion për trupin tuaj. Unë kam Total Crunch në shtëpi, e përdor kur dua pa e munduar veten. Tani kam paraqitjen që gjithmonë kam dashur. Në palestër u përpoqja të bëj çdo gjë, por përfundoja duke bërë pagesat mujore dhe nuk shkoja më. Me Total Crunch, gjysmë ore në ditë, 3 herë në javë, dhe shikoni trupin që kam tani. E dua atë, sepse e ndjej që punoj me të gjithë trupin. I humba kilogramat e mi, arrita peshën time, çfarë kam mbetur? Me Total Crunch, gjithë trupi juaj punon në të njëjtën kohë. Forcon dhe formon këmbët tuaja dhe të pasmet. Sheshon barkun tuaj, thekson muskujt abdominal, formon kraharorin, bicepsin dhe shpinën. Gjithë muskujt tuaj janë në lëvizje, ju digjni kalori, humbisni peshë dhe formoni trupin tuaj. Total Crunch, të gjitha lëvizjet për të gjitha rezultatet. Unë e nxjerr nga poshtë krevatit tim dhe gati. Jo vetëm që dukem më bukur, por ndihem dhe më mirë. Unë isha më e shëndosh para se të mbushja 40 vjeç, dhe me kalimin e viteve, ju e dini se çfarë ndodh me trupin tuaj. Ajo çka di me siguri është se duhet u themi jo super dietave strikte dhe çmimeve të larta në palestra. Bleva Total Crunch dhe përdor në shtëpi sa herë ndihem gati. Sa po fillon të ushtrohesh, i gjithë trupi juaj është në lëvizje. Rezultatet janë të menjëhershme dhe është i papar për t'ju mbajtur në formë. Unë thjesht e dua Total Crunchin tim, sepse më dha rezultatet që kërkoja. Unë shtova disa kilogram më tepër dhe çdo gjë më lodhte. Fillova të përdor Total Crunch para 3 muajsh. Ushtrohem 4 herë në javë dhe ndjej një ndryshim të mrekullueshëm. Kryesori humba peshë, muskujt abdominal janë padyshim të krijuar dhe të fortë dhe këmbët e mia janë më të forta. Vazhdoj të stërvitem tani vetëm 3 herë në javë. Ju e ndjeni menjëherë punën me të, duke stërvitur këmbët tuaja, kraharorin tuaj, abdominalin tuaj. Është sistem i plot ushtrimesh. Është vërtet shumë i mirë. Kushtojini vëmendje vetes tuaj. Me Total Crunch do të keni lëvizje të plota dhe rezultate të pabesueshme. Mos humb kohë. Telefono tani. Ja ku rikthyem sërish në studio dhe po shohim se si Eugjini po performon në Total Crunch. Sigurisht, sot jemi familja e madhe e BCTV-s që do demonstroj më së miri se çfarë funksioni ka Total Crunch, pra ose që kemi quajtur ndryshe revolucionari Total Crunch. Është një pajisje vetme. Tani më nuk kemi nevojë të marrim një sër pajisjesh për të kryer, pra për të tonifikuar të pjesë të veçanta të trupit. Cilat janë ato pjesë që Total Crunch na ndihmon të tonifikojmë? Total Crunch sigurisht na ndihmon, fillon që nga pjesa e pulpave, e kofshëve, e barkut, e krahëve, e shpinës apo fund shpinës, pra na ndihmon të kemi një tonifikim për të gjithë trupin. Sigurisht që po. Pra është e gjitha, pra qëllimi është një palestër e tërë vetëm në një pajisje të vetme dhe mund ta kemi në shtëpinë tonë. Sepse Kesi duhet thënë që ka shumë zonja apo vajza që jo gjithmonë kanë mundësi që të shkojnë në një palestër dhe të bëjnë aktivitet fizik. Për shkak të kohës, mundësive të ndryshme ekonomike, ndërsa me Total Crunch e kanë palestrën në shtëpinë e tyre, mjafton të veshin dhe kanatierin dhe çdo gjë do të bëhet më e thjeshtë për këtë sezon vere. Kemi dëgjuar dhe kemi hasur shpeshherë që bëjmë pagesën e parë të muajit të parë në palestër dhe nuk dhe muajin e dytë nuk shkojmë më. Sigurisht. Pra kjo është e veçanta e Total Crunchit, pra është një pajisje vetëm që kryen disa funksione. Dhe tani vjen për vetëm 13.990 lekë me një telefonat të vetme në 04 431 4367. Një pajisje vetme që kryen disa funksione, pra vën në lëvizje të gjithë trupit. Dhe ka 3 mënyra përdorimi. Çenkuela, të cilat unë do dëshiroj bashkë me Eugjinin. Sigurisht, pra është mënyra e parë, siç i ka vendosur, pra vendosja e duarve anash. Pra në momentin që ne i vendosim duart anash, ndihmojmë në hapjen e kraharorit. Që shikon vënien në funksion të muskujve të shpatullës
dhe në pjesën e shpinës gjithashtu. Siç po e demonstron dhe Eugjini në këto momente. Që na ndihmon për pjesën e tonifikimit dhe ushtrimit të muskujve në pjesën e sipërme të trupit. Dhe në momentin që punohet pjesa e shpatullave, pra bëhen dhe siç e quajnë ndryshe pra në gjuhën e fitness ata që merren, anekset bëhen në lëvizje gjithashtu për të formuar dhe për të krijuar dhe ato. Kemi dhe mënyrën e dytë, pra me duart sipër, siç po i vendos Eugjini në këto momente, pra i vendosim duart sipër dhe shikojmë nëse shikojmë dhe mënyrën e përdorimit, vëmë në punë gjithashtu në pjesën e parakrahut, të krahut, pra ose bicepsi, siç e quajnë, sigurisht siç e quajnë ndryshe, dhe pjesa e gjoksit, pra sërish vëhet në punë, pa preken të gjithë muskujt nga pak. Dhe kjo është e veçanta, pra që në momentin në çdo lloj mënyre përdorimit, një pajisje mund të tonifikojmë, të ushtrojmë të gjithë. Në të treja mënyrat që unë do përmend, pra kemi dhe mënyrën e tretë, pra të gjithë muskujt vëhen në lëvizje dhe jo vetëm pra me një lëvizje vetëm një pjesë. Eugjinin që është dhe pjesa pra është dhe pak më e vështira, le ta themi, të cilat këto do ishte mirë jo në javët e para të vijej në përdorim, është pjesa me duart nga poshtë. Siç vendosen duart nga poshtë, është dhe kryesisht për të gjithë ata që kërkojnë një trup ndoshta pak më pompoz, me gjoksin pak më të fryr apo me krahat më të fryra dhe më të tonifikuara gjithashtu. Por është normalisht, siç të thash, është pak si më e vështirë si mënyrë përdorimi dhe do ishte mirë që në 2-3 javët e para të krijoheshin pra një nga një hapa ti marrin me radhë. Përveç tonifikimit të muskujve dhe ushtrimit të muskujve në të gjithë trupin, mund ta klasifikojmë dhe ndër ato pajisje kardiovaskulare që na ndihmon të rregullojmë frymarrjen, gjithashtu edhe të djegim kaloritë. Ndaj themi që në pjesën e parë pra, në javët e para do ishte e këshillueshme 15 deri në 20 minuta dhe më pas 3 deri në 5 herë në javë për të gjithë ata që duan ta bëjnë pra rregullisht të krijojnë një trup, e bën më tepër pra 5 herë në javë dhe në 30 minuta minimum, e cila do ishte dhe idealja. Dhe kjo vjen për vetëm 13.990 lekë në këtë momente me një telefonat pra në 04 431 4367. Vjen në të gjithë Shqipërinë pas një kosto ekstra, pra mban një trup të tonifikuar, e cila jo vetëm pra është për pamjen, por gjithashtu edhe për shëndetin tonë. Kesi po në rrjetet sociale si mund të kontaktojnë? Sigurisht në rrjetet sociale në Instagram apo në Facebook BCTV Albania dhe në faqen tonë në website pra bctv.al. Është dhe niveli i dytë të cilin Eugjini po e demonstron në këto momente dhe është niveli që rrit më shumë shkallën e vështirësisë. Më duket pak më i vështirë. Sigurisht, rrit më shumë, besoj se shikohet edhe nga mimika e Eugjit, që është pak më i vështirë. Dhe ndaj bën të mundur pra sigurisht një kohë më pas. Pra në 6 javë vihet re ndryshimi i punës me total crunch. Atëherë Kesi, ne falenderojmë që na solli këtë oferta në studio për ditën e sotme. Sigurisht, dhe sjellin pra kanatierën Power Slender, qoftë për femra apo për meshkuj, në vetëm 3.990 lekë dhe gjithashtu Total Crunch për vetëm 13.990 lekë në të gjithë Shqipërinë, mjafton me një telefonat të vetme në 04 431 4367 pas një kosto ekstra transport. Të falenderojmë. Faleminderit. Të gjithë ju që donin që këtë sezon vere të shkëlqeni në format tuaja fizike, mjafton që të keni në shtëpinë tuaj një kanatiere që do ju ndihmoj të djersisni akoma më shumë dhe të ndiqni kaloritë dhe Total Crunch dhe çdo gjë bëhet më e thjeshtë. Bashkë mirupafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistrohuni tani në YouTube.